Kjo është një kull ngujimi që tashmë është një destinacion turistik. Të huajt e kanë të vështirë ta kuptojnë, por kjo është tradita e të bërit drejtësi në këtë vend. Nëse dikush kishte kryer një vrasje, ai ngujohej dhe qëndronte me pushk në dorë në këtë frëngji, në pritje të gjaksit. Marrja e gjakut ishte detyrim. Në një familje që nuk ishte në gjendje të merrte gjakun, askush nuk jepte e nuk merrte nuse, dhe burri nuk gëzonte respekt në komunitetin ku ai jetonte. Kanë ardhur kohë të vështira. Sprit, e nga hiç një shpatu dhe të peshin e rëndë gjakut e pëshperitjet më shpine. U burnove, tashti s'ta kam ma frikin. Ishte kanuni i Lekdukagjinit, ai që vendosi rregulla mbi gjakmarrjen, kur dhe kundër kujt mund të merrej gjaku. Fenomeni i gjakmarrjes ishte më i fortë se koha dhe në diktaturën komuniste, kinemaja ishte një armë që u përdor kundër këtij fenomeni. Pinjolli i Calve ka rënë në qytet tash 14 vjet të shpend kollapi. Daja i tij që po don me emrojt. Nëse kena pas në fis, me marrë hak në fmi. Por tash s'kena që ka presim, mo. S'kena që ka presim, se Pinjolli i Calve është ma burë. Politika të ashpra penale ndaj atyre që vrisnin për gjakmarrje thuajse është dukën këtë fenomen. Por pas vitit 1990, ai shpërtheu sërish, tashmë si një krim që nuk respektonte as rregullat kanunore, fenomeni i gjakmarrjes nuk ishte më ai tradicionali. Filluan ngujimet masive edhe të fëmijëve në familjet e përfshira në konflikte dhe vrasjet pasonin njëra tjetrën. Po ashtu edhe krimet për gjakmarrje nuk ishin më ato tradicionalet, ku vrasës i kujdesej që lajmi të përhapej në fshat, pasi të gjithë duhet të mësonin se gjaku ishte marrë. Autori maskoi para se të kryente krimin dhe diqte edhe provat e tij për të mos u zbuluar. Madje në skenë dolën edhe vrasësit me pagesë. Ngujimi dhe gjakmarrja shqiptare u bën një magnet edhe për mediat ndërkombëtare dhe kinastët gjenin këtu një copë me sjete të ngrirë. Historia e gjakmarrjes u rikthye në mënyrë të bujshme me një ngjarje që tronditi opinionin për shkak të dinamikës, implikimeve politike dhe aktorëve të përfshirë në të. Instalimi i kamerave të sigurisë në çdo ambient biznesi ka bërë që sot policia të ketë në dorë edhe imazhe të tilla. Për publikun këto janë pamje shumë të rënda, ndërsa për policinë kjo është gjysma e punës për të shkuar tek vrasësi. Programi për tej ka siguruar dosjen e plotë të hetimit të prokurorisë që çoi në një rezultat spektakolar, duke zbuluar grupin e organizatorëve dhe ekzekutorëve të këtij krimi. Ngjarja ndodhi më 19 prill, në orën 13:23 në mjediset e restorantit Koral në Shëngjin, ku mbeti i vrarë shtetasi Ardiani Kulaj, 51 vjeç, banues në Shëngjin. 6 gëzhoja arme model 54 u gjetën në vendin e ngjarjes. Të 6 plumbat kishin prekur trupin e viktimës, nga të cilët 2 në kokë. Viktima kishte patur edhe angazhim politik, ndaj edhe me njëherë pati reagime duke e konsideruar vrasjen politikisht të motivuar. Kam përshtypjen që do të ketë background politik për fat keq. Hetimi që u mor përsipër nga një grup prej 3 prokurorësh në drejtimin e kreut të prokurorisë së Lezhës, kishte për detyrë jo vetëm të zbulonte një krim, por të shpejtonte për t'i dhënë përgjigje edhe akuzave politike, duke qenë se ngjarja ndodhi në pikun e fushatës për zgjedhjet vendore, dhe viktima kandidonte për antar në Këshillin Bashkiak Lezhë. Megjithatë, shpejt ngriti krye edhe motivi i vrasjes për gjakmarrje për shkak të një historiku të familjes së viktimës. Por askush nuk priste që vrasësi për gjakmarrje të ishte një ekzekutor me pagesë, dhe mbi të gjitha, një vrasës i huaj, shoqëruar nga një grup bashkëpunëtorësh gjithashtu të huaj. Hetimet po përballeshin me një histori të paprekur më parë.
Dhe në ndim vinë sërish kamerat e siguris që tashmë janë të vendosura në biznese edhe përgjatë rrugëve. I pari në Shqipëri kam bëritur Edmond Haxhia më 24 nëntor 2022. Dy ditë më pas, ai ka celebruar edhe fejesën me vajzën Valbona Deda. Në datën 14 shkurt, kam bëritur përmes aeroportit të Rinasit shtetasi portuges Ruben Saraiva. Në datën 3 prill 2023 kanë ardhur nga Londra dy shtetas britanik, Harriet Bridgema dhe Thomas Mitan. Ata kishin paguar vetëm biletat e ardhjes dhe jo të kthimit. Në datën 11 prill, mbërrin edhe shtetasi tjetër britanik Harry James Simpson. Vendi i takimit, pasi antarët e grupit të vrasësve dalin nga aeroporti, ishte një kafene aty pranë, nga ku i merrte Edmond Haxhia me të njëjtën makinë. Në dosjen hetimore bëhet ky saktësim. Nga ana jonë është bërë verifikimi i targës së automjetit AA837ZM, mjeti i cili pret në Rinas shtetasin Harry James Simpson, ku rezulton se ky mjet është marrë me qira tek një agjenci në qytetin e Shkodrës, më 16 mars nga Edmond Haxhia, lindur në Lezhë dhe banues në fshatin Kakarisht të Lezhës, me dy shtetësi, shqiptare dhe britanike. Grupi i vrasësve të huaj është akomoduar në dy hotele pranë hotelit të viktimës dhe nga aty, ata kishin ngritur planin e vëzhgimit dhe kontrollit të gjitha lëvizjeve të Ardiani Kulajt, në pritje të momentit të dur për të përmbushur misionin e ekzekutimit. Si pas prokuroris, Edmond Haxhia ishte organizatori dhe sponsori operacionit të vrasis në Nikulajt. Pasi kishte marrë me qira një makinë tek një agjenci në Shkodër, ai bënte transportin e mysafirëve të tij që vinin nga Londra. Gjithashtu ai kishte bler edhe një motor të vogël në Tiranë me të cilin do të lëviste ekzekutori, shtetasi portugez Ruben Saraiva. Një nga dëshmit kyçe që ka bërë lidhjen mes shtetasve të huaj dhe Edmond Haxhis ka qenë ajo e të fejuarës së tij. Në dosje shkruhet: shtetësja Valbona Martin Deda, e cila rezulton të jetë e fejuara e shtetasit Edmond Haxhia, ndër të tjera ka shpjeguar se me shtetasin Edmond Haxhia është celebruar me fejes në datën 26 nëntor 2022, pasi Edmondi jetonte në Angli dhe kishte ardhur më 24 nëntor. E pyetur lidhur me një kontratë notariale për blerjen e një motori në qytetin e Tiranës, ajo ka shpjeguar se së bashku me të fejuarin e saj Edmond Haxhin dhe një shokun e të fejuarit, emrin e të cilit nuk e mbante mend, por deklaron se ishte shtetasi huaj portugez, kanë shkuar në Tiranë për të blerë një motor. Ajo deklaron se pasi Edmondi ka parë motorin e ka pëlqyer dhe ka vendosur ta blejë. Ata kanë shkuar tek një zyrë notariale ku Edmondi ka kërkuar asaj dokumentin e identifikimit për të bërë blerjen e motorit në emër të saj, e cila ka pranuar dhe ka firmosur përpara noteres për blerjen e motorit. Pas blerjes së motorit, konkretisht 3 ditë më vonë, ajo deklaron se ka parë të njëjtin motor që kishin blerë në Tiranë tek magazina e shtëpisë së Edmondit në fshatin Kakarish në Lezhë. Lidhur me shtetasin e huaj portugez e fejuar e Haxhis ka thënë se personi në fjalë ishte shoku i Edmondit dhe kishte ardhur në Shqipëri më 14 shkurt 2023 në aeroportin Nën Tereza. E kishin pritur ajo bashkë me Edmondin. Pasi e kanë marrë në aeroport, e kanë dërguar në Shëngjin, saktësisht tek hotel Rafaelo. Falë kamerave të sigurisë, policia ka dokumentuar të gjitha lëvizjet e grupit. Ajo ka marrë dhe ka sekuestruar pamjet filmike në të gjitha subjektet që fokusonin rrugën automobilistike nga Shëngjini deri në kryqëzimin e Bushatit në Shkodër. Në dosje shkruhet: ekzekutori me karakteristika të përshkruara më lartë dhe me të njëjtin mjet motor me ngjyrë gri fokusohet që lëviz në datën 17 prill 2023 në itinerarin Gocaj Baldre Lezhë Shëngjin dhe mbërin në orën 15:48 minuta dhe pasi parkon motorin tek parkimi i kompleksit të pallateve Bar de Blu, që ndodhet shumë pranë lokalit të viktimës Koral, futet tek seksioni D,
ku qëndron deri rreth orës 19:31, kohë kur largohet përsëri me motor në të njëjtin itinerar. Në datën 18 prill, ekzekutori me të njëjtën veshje dhe të njëjtin motor lëviz në të njëjtin itinerar Gocaj Baldre, Lerë-Shëngjin, kumbërin rreth orës 11:41 minuta dhe pasi parkon motorin tek parkimi i kompleksit të pallateve Bardhe Blu, futet tek seksioni 2, ku qëndron deri rreth orës 20, kohë kur largohet përsëri me motor në të njëjtin itinerar. Më 19 prill, ekzekutori me të njëjtën veshje dhe të njëjtin motor lëviz në të njëjtin itinerar sërish Gocaj Baldre Lezhë dhe fiksohet nga kamerat e karburantit Velia i Petrol në ishull Shëngjin. Në orën 11:37, ekzekutori parkon motorin tek parkimi i kompleksit të pallateve Bardhe Blu, futet tek seksioni 2 ku qëndron deri rreth orës 13:22 minuta, kohë kur del nga seksioni 2 dhe lëviz në këmbë në drejtim të lokalit Koral, ku pasi kryen ekzekutimin, kthehet duke lëvizur me shpejtësi drejt parkingut ku kishte parkuar motorin dhe largohet. Vrasësi i humbet gjurmët në rrugën dytësore që të dërgon në fshatrat Kakarish, Gjadër, Zojs. Shtetasi britanik Harry James Simpson ka që në rolin e vëzhguesit. Më 11 prill, ai është paraqitur tek Hotel Besa dhe ka kërkuar një dhomë ku është akomoduar nga 11 prill deri në ditën e ngjarjes në datën 19 prill. Ai është shfaqur tek restorant Koral në të njëjtën kohë me ekzekutorin dhe është larguar prej aty menjëherë pasi atentati është finalizuar. Sërish në dosje raportohet, menjëherë pas ngjarjes, shtetasi britanik Harry James Simpson ka shkuar tek Hotel Besa ku pasi ka marrë valixhen me rrobat e tij, i ka kërkuar administratorit të hotelit të thërrasë një taksi pasi do të largohej. Në orën 15:30, taksia ka mbritur në aeroportin Nën Tereza në Rinas. Pasi ka zbritur nga taksia, shtetasi britanik Simpson ka shkuar dhe ka ndërruar rrobat në tualet, ku më vonë ka bërë edhe check-in-in. Ai fokusohet nga kamerat e sigurisë te pika e kontrollit të pasaportave ku ka tentuar të kalojë pa dhënë pasaportën kontrollorit të policisë kufitare, të cilët e kanë thëritur dhe i kanë kërkuar dokumentin e identifikimit duke e regjistruar, gjë për të cilën nga policia kufitare është mbajtur edhe raport shërbimi, konfirmuar edhe nga pamjet filmike. Nga korrespondenca mes policisë shqiptare dhe asaj britanike, del se shtetasi Harry James Simpson kishte 27 rekorde kriminale për veprat penale, posedim droge, dhunë dhe vjedhje. Tre prej antarëve të bandës janë larguar vetëm pak ditë pasi kanë mbërritur në Shqipëri. Më konkretisht, Thomas Smithan është larguar nga aeroporti Rinasit në datën 5 prill. Steven Paul Hunt dhe shtetasje Harriet Bridgman janë larguar në datën 7 prill me të njëjtin avion, po nga aeroporti Rinasit. I fundit që kishte mbetur për të bashkëpunuar me portugezin ekzekutor ishte Harry James Simpson. Ai është larguar ditën e vrasjes në mbrëmje si këmbësor nga pika kufitare e Kapshticës dhe më pas nga Greqia drejt Londrës. Edhe vet Haxhia largohet nga Shqipëria një ditë pas ekzekutimit, ndërsa e fejuara e tij kujdeset për rikthimin e makinës së shoqëruesve në agjencinë e makinave me qira në Shkodër. Grupi ishte larguar nga Shqipëria për të ribashkuar në Londër me mendimin se kanë bërë një punë të pastër. Por ata nuk e dinin se kishin luetur dhe lëvizur si në një Big Brother, si edhe kishin lënë pas një mal me prova nga videot e shumta motori i krimit që u gjet në magazinën e Haxhis, tek faturat e blerjeve në dyqanet e makinave të marra me qira, bishtat e cigareve në dhomat e hotelit dhe shumë dëshmi të personave që i kishin parë dhe takuar, provat të cilat i kanë bënë tashmë zyrtarisht në akuzë. Por si u shkua kaq shpejt tek vrasësit? Kjo ishte pyetja që bën shumë njerëz, ndërsa mësuan se brenda pak ditësh u zbardhën emra dhe fotografitë një bande shtetasish të huaj. Shkaku ishte motivi. Nuk ishte asnjë arsye që hetimet të kërkonin një vrasës politik, por u përqendruan menjëherë tek një motiv tjetër, gjakmarrja. Dhe hasmi dihej kush ishte. Sipas asaj që thuhet në dosjen hetimore, Edmond Haxhia rezulton të jetë kushëri i brezit të parë, djali dajës së shtetasve
Elton Pieter Lekstakaj dhe Klodian Pieter Lekstakaj, lindur në Baldre Lezhë dhe me banim në Britaninë e Madhe. Këta shtetas rezulton të jenë në konflikt hasmërie me familjen e viktimës, Ardiani Kulaj. Por çfarë ka ndodhur më herët? Historia që çoi në organizimin e një bande vrasësish të huaj që tronditi Shëngjinin ka nisur në vitin e mbrapsht 1997, pikërisht nga një ngjarje banale. Më 25 qershor 1997 në Lezhë në një pikë karburanti, shtetasit Gëzim Lekstakaj dhe Loren Gjetja, në bashkëpunim me personat të tjerë, dyshohet se kanë vrarë me armë zjarri shtetasit Pëllumb Nikulaj, vëllai i viktimës Ardiani Kulaj dhe Fran Çulaj. Shkaku dyshohet se ishte një përplasje për 10.000 lekë të vjetra për pagesën e karburantit që kishin bler vrasësit dhe që sipas pronarëve të pikës së karburantit nuk e kishin paguar. Vijimi është një histori shqiptare. 3 muaj më vonë, po në vitin 1997, në fshatin Baldre të Lezhës, janë brarë me armë zjarri shtetasit Gëzim Lekstakaj dhe Loren Gjetja, autorët e vrasjes të karburanti. Ngjarja mbeti pa autor, pasi nuk kishte prova, por familjarët e viktimave kishin shënjestruar pikërisht viktimën e restorantit Koral, Ardiani Kulaj, si autor i vrasjes. Seriali i vrasjeve vazhdon në vitin 1999, po në fshatin Baldre Lezhë, ku shtetasit Gjovalin Lekstakaj dhe Pieter Lekstakaj kanë qëlluar me armë zjarri automatik në drejtim të shtetasit Nikol Mark Nikulaj, xhaxha i viktimës Ardiani Kulaj, i cili ishte kundërpërgjigjur duke qëlluar me armë gjahu. Gjatë shkëmbimit të zjarrit ka mbetur i vrarë shtetasi Gjovalin Lekstakaj dhe janë plagosur shtetasit Pieter Lekstakaj dhe Nikol Nikulaj. Djemët e Pieter Lekstakajt tashmë janë në Londër, nga ku kushuriri e tyre Edmond Haxhia dyshohet nga prokuroria se është sponsori dhe organizatori atentatit të radhës, në një serial killer që nisi për 10.000 lekë të vjetra. Ai akuzohet zyrtarisht për vrasje për gjakmarrje, ndërsa antarët e tjerë të bandës për vrasje me paramendim. Ligji është shumë i ashpër ndaj vrasjes për gjakmarrje. Kush vret për gjakmarrje dënohet jo më pak se 30 vjet burg, ose me burgim të përjetshëm, dhe nuk ka asnjë rrethan lehtësuese. Ligjvënësit shqiptar kanë ashpërsuar këtë mas të dënimit në përpjekje për të frenuar fenomenin makabër të gjakmarrjes, por a do të ndalet ky serial me ndëshkimin e autorëve? Po flasim për ngjarjen e rëndë që ndodhi në Shëngjin. Nuk ishte thjesht një vrasje që tronditi opinionin në qytetin turistik të Shëngjinit apo edhe më gjerë, por ishte një ngjarje e rrallë edhe për shkak të personave të implikuar, një grupi kriminal ardhur nga jashtë vendit, organizuar dhe sponsorizuar për kryerjen e një krimi, dhe mbi të gjitha motivi, një vrasje për gjakmarrje e kryer nga vrasës me pagesë në një vend të huaj. Sa është ky lloj krimi tashmë në shinat e atij që ka qenë tradicional, le të themi. Për të folur për ngjarjen, për të folur mbi fenomenin e gjakmarrjes, mbi metamorfozën e tij dhe mbi atë që ka mbetur ende nga tradita apo e drejta zakonore për këtë fenomen, kam kënaqësinë të kem në studio për ta vijuar këtë bisedë një juriste, ish kryo prokuroren e Tiranës, tashmë avokate, zonja Meri, faleminderit që jeni në studio. Pedagoge. Kënaqësi që të rikthehesh në studion ton për të folur për probleme që lidhen jo thjesht dhe vetëm me kriminalitetin, por edhe për një çështje që në Shqipëri vazhdon të mbijetoj me forcë, le të themi, e kapur pas mentalitetit shoqëror me thonjë dhe duke shkaktuar sërish viktima. Fillimisht do doja të pyesja, kemi një ngjarje të veçantë, siç thash, për shkak të autorëve, një grup i organizuar vrasësish që vinin nga jashtë, vrasës me pagesë. Deri tani nuk i kemi patur vrasësit që vinin nga jashtë
mysafir të shpesht, ka vetëm një ngjarje ku bëhet fjalë për një vrasës nga Greqia. Çfarë është ky lloj fenomeni? Kemi të bëjmë me një përpjekje të krimit për të gjetur punëtor sa më larg mjedisit të vet? Në fakt, po të flasim për gjakmarjen, do të ndalojmë në dy momente, së pari si fenomen social dhe së dyti si vepër penale. Të dyja këto momente, aq sa lidhen me njëra tjetrën, aq dhe janë objektit të studiuarit për efekt të asaj se çfarë duhet të bëjmë ne si shoqëri për ta parandaluar problematika të tilla. Normalisht, po t'i referohemi historikut të popullit ton, gjakmarja si fenomen njihet në disa zona më shumë se sa në disa të tjera. Në një rang statistikor, për ndoshta Shkodra, Lezhë, Dibra, Kuksi dhe Tirana dhe Durrësi, Tirana dhe Durrësi për shkak të zhvendosjes së popullsisë. Pra, një si fenomen i shtrirë në vite dhe që pavarësisht nga lëvizjet e shumta që ka patur në rang të riformatimit të kuadrit ligjor për ashpërsimin e masave të dënimit për këto lloj veprash penale, nuk ka patur, le të themi, një zhdukje të këtij fenomeni që të paktën mos marrveshjet të jenë për shkak të gjakmarrjes. E parë në këndvështrimin e një fenomeni social, normalisht që shoqëria jonë do të bëjë më tepër në rang të mirë edukimit, në rang të ndërgjegjësimit të shtresave shoqërore. Sepse ajo që shihet në vitet në vijim, nuk po them në historikun e mëhershëm, por në vitet e fundit është që edhe brezat e rinj bëhen pre e një fenomeni të tillë. Dhe duke patur parasysh këtë fakt, pra që edhe brezat e rinj bëhen pre e një fenomeni të tillë, atëherë i bie që ne nuk kemi punuar ai sa duhet me edukimin e këtyre brezave për ta thjeshtuar mënyrën se si këta breza duhet ose në raset të problematikave që lindin nga gjakmarja, të trajtojnë problemin më ndryshe dhe ta shohin si zgjidhje për baljen me organet e drejtësisë dhe jo një vetë gjysi që shkon në gjakmarje. Nëse kthehemi mbrapa, gjakmarja ka qenë një mënyrë të bërit drejtësi në kushtet kur mungon të shteti. Dhe kush vriste, vritej. Dhe kjo prodhonte një zinxhir vrasje pas vrasjeje, i cili shkputej vetëm kur ndërhyhej në përsëri përmes normave zakonore të pajtimit. Të pleqësisë dhe të pajtimit, që janë të njohura në këto kushte. Por, këto norma, të cilat përcaktoheshin edhe në ato që njihet si kanuni i Lek Dukagjinit, përcaktoheshin ca sankcione apo kufizime se ndaj kujt merre gjaku, që nuk merre ndaj fëmijëve, nuk merre ndaj grave. Kur mund të merre gjaku, që ndalohej të merre gjaku në kohën e mbjelljeve dhe të korrjeve, sepse duhej mbledhur prodhimi, duhej mbledhur buka, sepse jeta do vazhdonte kështu me radhë. Pas në vitet e komunizmit pati një lloj ngrirjeje, sepse diktatura ushtroi një presion të jashtëzakonshëm, qoftë në masa penale, qoftë edhe me mjetet e tjera administrative. Dhe pas 90-s, fenomeni shpërtheu, që do të thotë në komunizm nuk ishte zhdukur, por thjesht ishte fjetur, ishte mbajtur në gjendje të pezulluar. Dhe u rizgjua. Shikojmë çfarë metamorfoze ka pësuar fenomeni, duke patur pikrisht këto lloj norma zakonore që përcaktonin ca rregulla për të vendosur drejtësi sipas kohës, kur pas 90-s filloi ngujimi i fëmijëve, hakmarrja dhe tek gratë, vrasje barbare me tritol ku vrasësit zhduknin gjurmët, ndryshe nga ajo. Pra, po ta shohim në rangun e një këndvështrimi historik, nëse bazohemi tek ajo çfarë normat tona kanunore përcaktojnë më herët, nuk është një gjakmarrje mirëfill që dil e krahasuar me periudhën e atëhershme. Pra, kemi një devijim, vërtet i vjet emri gjakmarrje, por në thelb mënyra se si organizohen vrasjet, fakti që nuk respektohen, le të themi këto, kufizimet për gjakmarrje në kohë të caktuara, qoftë edhe goditja apo ndërmarrja veprimeve për shkaktuar vrasje edhe ndaj grave,
Atëherë nuk është një tip historik që vazhdon dhe përshtatet në vite. Por ajo që është që njerëzit të brumosur dhe me një dëshirë të madhe për të realizuar vënjën në vend sipas tyre të drejtësisë në kuadrin e asaj dhe gjyqësisë i për shkaqe që lidhen me gjakmarrjen edhe në vitet e fundit edhe në ditët e sotme arrin që të kryejnë vepra penale të tilla. Në fakt politikat politikat penale në rang të ashpërsimit të dënimeve penale kanë qenë të le të themi të duhurat. Nuk është problemi që mungojnë masat e dënimit, pra masat e dënimit janë të ashpra për vepra të tilla penale dhe si të tilla nuk është mungesa e reagimit të legjislacionit penal. Kodi penal parashikon dënimin nga të paktën 30 vjet deri në burgim të përjetshëm. Pra që 30 vjet është pothuajse pra burgimi i përjetshëm. Në këtë kuadrat. Pra e thënë në këtë drejtim, pra në formati ligjor është plotësuar, le të themi dhe nga ana tjetër mos zhdukja e një fenomeni të tillë dhe ekzistenca një vepre penale të tillë na bën ne kritik, na bën të mendojmë dhe të shohim dhe shkaqet objektive dhe subjektive, të cilat duhen analizuar që ne të alirim në konkluzionin se si duhet që të shkputemi nga ky lloj fenomeni i trashëguar nga historiku ynë. Dhe e parë në këtë këndvështrim, atëherë kur masat e dënimit janë të ashpra, atëherë kur ne formatin ligjor e kemi ndryshuar në rang të një përmirësimi për trajtimin e këtyre lloj veprash penale, ngelet për të bërë, ose mbetet për të bërë, ajo pjesa që lidhet me masat e tjera, që kanë të bëjnë me ushtrimin e politikave parandaluese, ndërgjegjësimin e popullsisë, që hynë në rangun e politikave sociale, të cilat janë disa etapa, të cilat fillojnë që në shkollim, që në rritje dhe edukimin familjar dhe element të tjerë. Kështu që më shumë se sa një mos përgjigje e sistemit të drejtësisë për masat e dënimit apo legjislacionin në fuqi, e lidh këtë me fenomenin social dhe atë çfarë ne nuk kemi realizuar si shoqëri për ta zhdukur si fenomen. Në fakt, ndërsa, më fal, ajo që ndoshta vlen për të analizuar është edhe pjesa që sa besim ka qytetari i cili ose individi i cili ka psuar një vrasje për gjakmarrje, te organet e drejtësisë që personi që ka kryer një vepër të tillë do të marrë dënimin e merituar. Pra, janë disa momente të cilat duhen analizuar dhe që ne si shoqëritë mos e vuajmë më si një plagë të thellë, që të kalojmë në pjesën më të pakët në ditët e sotme, por më të shumt pas viteve 90 që lidhen me ngujimin, ndërsa sot është shoqëruar me faktin që familjet zhvendosen. Pra, zgjedhin të zhvendosen jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë për të shmangur ose për të mundur që të bëjnë një jetë normale në territorin e vendit ku zgjedhin të jetojnë ose ku munden të zgjedhin të jetojnë. Nëse do të rikthehemi sërish tek drejta zakonore, le të themi, sa i takon këtij fenomeni, familja që kishte për të marrë gjak dhe nuk e kishte bërë këtë gjë, nuk gëzonte respektin e komunitetit, në atë shtëpi, në atë familje nuk merreshin dhe nuk jepeshin nuse, ajo historia famshme që edhe kafja kur i jepi atij që s'ka marrë gjakun, jepe në gjuhë për ta fyer dhe për të mos e konsideruar një njeri të respektuar, bënte që gjithë kjo të ushtronte një lloj presioni që ky ta merrte gjakun. Dhe në momentin kur e merrte gjakun, ky do të ishte një lajm publik, në mënyrë që komuniteti të informohej që ky e vendosi nderin e tij dhe të drejtën e tij në vend. Nga ky lloj zakoni, nga ky lloj tradite, gjakmarrja shkoi dhe u shndrua në një krim ku ai që merrte gjakun, jo vetëm që nuk preferonte që lajmi të ishte dhe të merre vesh, por ishin me maska, me vrasje me telekomandë, deri tek vrasësit me pagesë dhe madje edhe të huaj fare që të mos kishin kërkuar gjurmë në këtë vend. Pyetja që do të bëja është sa konsiderohet, nëse i referohemi,
duke pas parasysh faktin që në ngjarjen e Shëngjinit, ai që konsiderohet deri tani nga prokuroria si organizatori gjithë skemës së krimit, akuzohet zyrtarisht për vrasje për gjakmarrje. Dhe sa kjo vrasje për gjakmarrje ka ende brënda saj formën e asaj tradicionales që ne konsiderojmë si gjakmarrje? Shiko, për efektet kualifikimit ligjor, ne na duhet të përcaktojmë se cili është qëllimi për ta lidhur dhe për ta kualifikuar si vrasje për shkak të gjakmarrjes. Ndërsa, e parë në aspektin tjetër, se sa i përafron kjo gjakmarrje si fenomen në vitet e shkuara, kjo është një problematik tjetër që duhet ta sqarojmë. Ndërsa, në rastin konkret, rasti që i referohemi dhe në fakt është bërë objekt diskutimi në një mënyrë të shumt për shkak të, ndoshta edhe për shkak të profilit që kishte i ndjerë i vrar Nikulaj, lidhet me faktin që e gjithë kjo, do të thënë, edhe aspekti të diskutuarit lidhej edhe me njësër faktorësh të tjerë. Sepse u hodhën disa teori, disa, le të themi, disa ide se cila ishte arsyeja e realizimit të vrasjes, e ardhjes së pasojës, dhe në momentin që organet e drejtësisë kishin një farë dyshimit arsyeshëm që janë një grup personash që kanë kryer një vepër penale të tillë të porositur apo të shtyr apo në bashkëpunim me një individ të caktuar që zanafilla e kësaj mos marrveshje në vite datonte që herët që në 1997 dhe lidhej pikërisht me një mos marrveshje e cila kishte pasjell edhe vrasjen e zinxhir vrasjes. E një personi dhe më pas kishin prodhuar dhe një zinxhir vrasjes. Pra, qëllimi dhe motivi e parë në aspektin juridik në rastin konkret kualifikohet kollaj në mënyrë të lehtë nëse gjithmonë kjo teoria ose ky dyshimi arrin të provohet siç procedura normalisht e kërkon, për te çdo dyshimi të arsyeshëm që ka patur është bërë pikrisht për këtë fakt. Ndërsa e para kundërshtimin tjetër, se sa i përngjason kjo gjakmarrje si fenomen, asaj që ne jemi mësuar, ose asaj që ne presim, le të themi, si një fenomen për të studiuar, atëherë kjo ndryshon. Ndryshon edhe për shkak të faktit se normat kanunore, siç edhe vetë that, përcaktonin disa kufizime, përcaktonin disa rregulla, kishin të bënin me atë pjesën që ti duhet të përgjigjesh për të çuar të drejtën në vend, karshia ti që kishte goditur në familjen tënde, duke shkaktuar vrasje, që të mbaje nderin e familjes, pra që të mbaje lart atë krenarin e familjes, dhe pikërisht për këtë arsye ishte planifikuar ose më saktë ishte si një lloj rregulli ose norme zakonore që me realizimin e qëllimit, pra me realizimin e vrasjes, kjo të bëhej publike. Pra që filan familje kishte arritur që të vendoste nderin e cënuar në vend. Kur flasim për nderin e cënuar, bëhet fjalë për marrjen e jetës së dikujt tjetër dhe që duhet i përgjigjesh në të njëjtën mënyrë. Por sot, në ditët e sotme, pa çka se qëllimi është i qartë ose motivit, paktën më aq sa dyshohet deri tani nga hetimi që vrasja ka ndodhur për shkak të gjakmarrjes, pra për atë episodin që lind disa vite më përpara, prap në kushtet e sotme e bën në një mënyrë të tillë që janë gjetur bashkëpunëtor të tjerë, të cilët janë paguar ose mundet të jenë paguar, janë gjetur sepse bashkëpunëtorët e tjerë, disa të huaj që ndoshta edhe nuk njiheshin fare me të ndjerin, nuk kishin një qëllim në vetvete për të realizuar vrasjen. Sensin, le të themi, të gjakmarrjes. Nuk kanë qëllim, ju mungon motivi. Për këtë arsye, për t'ju referuar rastit konkret, individi që ka dashur të realizoj vrasjen dhe ka dashur ardhjen e pasojës në këtë këndvështrim, ka realizuar dhe mënyrën, kohën, mjetet të cilat i ka vënë sipas një plani të mirë organizuar në dispozicion për të realizuar pasojën e ardhur. Në vijim të metamorfozës së fenomenit, vite më parë, ndërsa unë si gazetar ndiqa histori që lidheshin me familjet e ngujuara dhe rastet e gjakmarrjeve, një gazetar i huaj vjen në Shqipëri dhe kërkonte pikërisht të bënte një histori mbi një familje të ngujuar. Edhe unë i shpjegova, thash ju, po kërkoni një kull ngujimi, që ka një frëngji kështu, po thaj, edhe doni një njëri që tjetë me pushk aty që frëngjia dhe po bënë roje, po thaj, edhe ishe gjithë entuziasm,
sepse kishte gjetur atë gjën mesjetare që ndronte në Shqipëri ende gjallë. Kishte gjetur refrenin, kishte gjetur refrenin. Nuk ka më të tilla, thash. Ka, thash, familje të ngujuara, po janë në vile, thash, edhe me kamera sigurie që ruan 24 orë. Por kjo nuk i pëlqente sepse i kërkonte klasikën. Në fakt, kjo ishte metamorfoza që kishte psuar fenomeni, por që kishte mbetur ende ngulitur në psikologjinë e njerëzve për ta... Për të realizuar të drejtën në mënyrën e dukur. Për ta bërë drejtësinë si pas... Në mënyrën e tyre, si pas, në mënyrën personale. Si pas formës e tyre. Dhe një nga arsyet e forcimit të masave ligjore ishte dhe fakti se ligji më herët parashikonte masa lehtësuese. Dhe çfarë ndodhte? Mendimin e avokatëve apo edhe të korrupsionit në sistemin e drejtësisë, dikush që kishte vrarë për gjakmarrje, dilte pas 5 apo 6 vitesh në liri. Dhe atëherë, kjo ngacmonte instiktin e vrasjes tek familja e viktimës, pasi personi që vrau ishte sërish i lirë. Por, sa mund drejtësia ta frenoi këtë fenomen? Pra, edhe nëse, për një moment, mendojmë që ky person që kreu një vrasje për gjakmarje, do dënohet me burgim përjetëshëm, apo me minimumin që parashikon ligji për 30 vjet, sa mundet kjo ta frenoi instiktin për të vijuar gjakmarjen? A ka patur raste në karrierën tuaj, keni patur raste të kuptoni nëse ligji i fort ndikon vërtet në një lloj stepjeje? Shiko, pa dyshim që ligji i fort, gjithkush, po të shohim edhe elementet ose mënyrën se si është organizuar vrasja në rastin konkret, tendenca e individit që ka realizuar vrasjen për efekt të gjakmarjes, si pas dyshimeve të deri tanishme, lidhet ose ka të bëj me faktin që nuk merë përsi për vetë personalisht të bëj këtë vrasjen publikisht, ta marrin vesh komunitetin në cilin jeton, që në fund të ditës, gjakmarja ose më sakt familja nga e cila vjen, për shkak të konfliktit që kanë patur, ka realizuar si pas tyre të drejtën e tyre. Pra, plani i mirë menduar për të gjetur qoftë edhe bashkëpunëtor të huaj, mënyra organizimit të ngjarjes, fakti që bashkëpunëtorët e huaj kishin ardhur rreth 2 muaj më përpara, pra është një tendencë që drejtësia në mendjen e vrasit tani, të flasim si pas personave të cilët kanë organizuar këtë gjë, drejtësia duhet bërë, sepse nuk ishte e mjaftueshme me atë që është bërë deri tani, dhe duhet bërë si pas mënyrës së tyre. Çfarë e parë në këndvështrimin e autorit i bie që nuk kanë, le të themi, nuk kanë patur besim ose nuk kanë pritur organet e drejtësisë për të bërë atë kalvarin e vet. Në historitë që unë kam ndjekur më herët, ka patur raste kur autori i krimit ka qenë në burg, i dënuar me maksimumin që parashikon ligji, dhe sërish familja e tij ka qenë ngujuar, dhe nën kërcënim, pasi instikti i gjakmarrjes vazhdonte të mbijetonte edhe pse drejtësia kishte vepruar. Për aq kohë sa ka një të vrarë nga një ran dhe vazhdon ka një të vrarë nga ana tjetër. Ky është një lloj loje zinxhiri që nuk do me thënë duhet punuar me mentalitetin e brezave dhe unë prandaj e theksova në fillim si një fenomen social, më shumë se sa në atë masën e dënimit që sa do ta shpërsojmë, nuk besoj që arrim ta zhvendosim nga pjesa e mendësisë. Në rastin konkret, historia e gjakmarrjes në mënyrë absurde dhe të paimagjinueshme ka buruar nga një konflikt për 10.000 lekë të vjetra. Një rast, le të themi, i thjesht, shumë banal. Dikush bleu karburant, ja dha parat, nuk ja dha parat. Një histori jo shumë për të theksuar, por ama jo një konflikt në thelb shumë i madh që të realizoj këtë lloj pasojë në vite. Një histori 97, për ata që e kanë përjetuar 97. Po. Ndodh një vrasje. Vitin mbrapsht. Ndodh një vrasje. Pastaj në hakmarrjet në gjakmarrjet e kësaj vriten 2 autorët. Pastaj në gjakmarrjet e kësaj sulmohen dhe vritën njëri dhe plagosen dy të tjerë. Dhe historia vazhdon me vrasjen e radhës, pra janë 3 të vrarë edhe një 3 të tjerë të plagosur. Nga biseda me shumë njerëz të fushës së sociologjisë,
Kam hasur në atë iden, ashtu si thoni ju, se gjakmarrja është një fenomen që nuk është thjesht një krim, por është një problem i madh social, ekonomik, kulturor. Ideja që shqiptarët për të shkëputur nga ky zakon, duhet kputur një zinxhir gjenerate, dhe kjo bëhet duke arsimuar gjeneratën, duke punuar me breza. Në fakt çfarë ka ndodhur? Po të referohemi ngjarjes konkrete, personat që organizuan gjithçka dhe që morën gjakun, jetojnë as më shumë po në një kryeqytet botëror, siç është Londra, një tjetër mentalitet, një tjetër kulturë, një tjetër botë. Dhe sërish edhe atje ku janë e kanë marrë me vete këtë instiktin e hakmarjes dhe gjakmarjes, dhe nga atje ku ishte nuk mendoj që ka jetën e ti për para, ka organizuar gjithçka, ka një punë, familjen e tjerë. Prap, rikthehet aty në ferën e ti, ke i riqi, për të marrë gjakun e një krimi për cilin drejtësia si pas ti nuk ishte bërë. Referuar jo vetëm këtij rasti, po mund të ketë raste të tjera, të cilët vinë nga jashtë dhe organizohen. Plot raste të tjera kur për të çuar në vend gjakmarrjen e ka patur qëllim jetë, e ka ndjekur atë që po e quaj hasmi në thojza, shtet pas shteti derisa e ka gjetur edhe në Australi. Ajo që do thoja unë në tërsinë e një analize të tillë lidhet me faktin që ata vërtet përshtaten për të jetuar në vendin në të cilin zgjedhin të jetojnë si emigrant ose mund të kenë edhe shumë vite me radhë dhe jetojnë sipas rregullave sipas menën shtetësi britanike, pra jetojnë në Britani dhe sillen si britanik, ndërsa në momentin që janë në komunitetin shqiptar jetojnë si shqiptar dhe sillen si shqiptar. Dhe sillen si shqiptar. Kështu që e parë në këtë këndvështrim do thoja që do na duhet një punë e madhe gjitha organeve me radhë, dhe kur flas për organet nuk e kam thjesht në organet e drejtësisë. Pra nuk është thjesht që një dënim maksimal, pra një dënim me burgim të përjetshëm, nuk e dim në rastin konkret nëse kjo do stopoj këtu. Por kam përshtypjen që mundet të dhash personi. Kam ndjekur procesin e ndryshimit të kodit penal, kur është bërë ashpërsimi i masave që parashikon sot kodi, dhe kam hasur në një kundërshti të një pjesë të mirë të institucioneve dhe të politikë të ligjëbërësve në parlament, të cilët ishin kundër që në kodin penal të parashikohe një vepër e posaçme për vrasjen për gjakmarrje, sepse nuk donin që kjo të përmendej, se duke arsyetuar që në momentin që ne i dedikojmë një nen të posaçëm në kod, këtij fenomeni ne e pranojmë, ne e legjitimojmë. Ja. Në fakt, fitoi arsyetimi tjetër që fenomeni ekziston, do apo nuk do, e pranon apo nuk e pranon, e shkruan apo nuk e shkruan ti në letra gjakmarrjen, ka vrasje për shkak të këtij fenomeni. Ka fëmijë dhe njerëz të ngujuar, ka familje të shkatëruara, ka njerëz që emigrojnë për të shpëtuar ndëshkimit për shkak të këtij fenomeni. Dhe pasojë e këtij kundërshtimi ka qenë edhe mungesa statistikave. Megjithatë, këmbgulja e shoqërisë civile, në atë kohë avokati i popullit ka punuar shumë, ka qenë zoti Igli Totozani, avokati i popullit që u përkushtua shumë këtij fenomeni, pati përpjekje për të prodhuar realisht statistika dhe për të dokumentuar këto familje si raste, jo thjesht për të prodhuar statistika për kuriozitet, por në përpjekje për të bashkëpunuar me policinë për të mbrojtur dhe parandaluar krimet e radhës apo edhe për të ofruar asistencë dhe ndihmë ekonomike, ndihmë në arsimim, pasi Nëse e shohim në këtë këndvështrim, normalisht që unë do isha përkrahase tezës pro asaj iniciativës së shoqërisë civile për ashpërsimin e masës së dënimit, pasi nuk, jo vetëm për këtë fenomen, por për të gjitha fenomenet, nëse nuk arrim dot ta pranojmë ekzistencën e fenomenit, nuk kemi se si të marrim hapat dhe të ndërmarrim masat e duhura për ta luftuar atë. Ne e bëjmë rëndom këtë pjesë, pra për të manifestuar atë që jemi mirë. Është si puna e brezave të mëparshëm kur ushtroi dhunë kashi fëmijëve dhe mamaja, pra nëna që ju thoshte mos bërtit se na dëgjojnë komshia. Kështu që edhe në raste të tilla, domethënë, ta fshehim problemin, të fshehim gjën që mos themi që kemi problem, por në fakt që mos na quajnë mesjetar ose mos na quajnë që akoma në
ditët e sotme ka. Sidoqoftë kjo nuk duhet bërë, jo thjesht për këtë fenomen, nuk duhet bërë pra asnjë lloj fenomeni. Një ndër të këqijat e kësaj shoqërie të cilat na dëmtojnë në një rrjedh normale është edhe fakti i mos pranuarit të gjërave. Pra marrim përsipër ngritjen e një situatet e saktuar që hyn kuadër reformimi qoftë sistemi drejtësis, një sistemi arsimor, dhe kur na lindin problematika gjatë rrugës për shkak të, le të themi, as qasjes jo të duhur me mekanizma që përdorin apo që përdoren, apo dhe mos zbatimin ashtu siç duhet, atëherë ne nuk e pranojmë të gjendë. Le të vazhdoj, sepse reforma është e mirë edhe ndërkohë që vitet kalojnë, nuk janë pak 7 vjet, nuk janë pak 6 vjet, nuk janë pak 10 vjet. Dhe ne e bëjmë këto për fenomene në vimësi, jo vetëm për këto. Imagino për këto që është një fenomen që lind nga e kaluara jon, nga normat zakonore, nga të cilat pretendojmë që nuk kemi më lidhje me to, pretendojmë që jemi një shoqëri emancipuar, që kemi ecur përpara dhe elemente të tjera. Kështu që e parë në këtë këndvështrim, un jam pro asaj pjesës që është bërë për ashpërsimin e masës së dënimit, qoftë edhe për vetë faktin që të mos lihet një balancë e madhe në tek gjukata për të vendosur në raport me masën e dënimit. Të mos ketë hapësirë për të ulur. Le të themi që mos ketë një hapësirë për ta interpretuar ose për ta trajtuar ligjin si një llastik që nëse do të kthehem tashmë në atë mjedisin e dy familjeve fiseve tash, sepse është zgjeruar rreth i njerëzve të implikuar, kemi organizatorin i cili akuzohet për vrasje për gjakmarje, kemi dhe ekzekutorin, i cili akuzohet për vrasje me paramendim. Se në fund-fundit ishte ai që tërhoqi këmbën e armës. Nëse do t'i referohemi sërish fenomenit, cili është personi që sipas të drejtës zakonore është ai që ka kryer vrasjen? Sipas të drejtës zakonore, ai që ka kryer vrasjen është personi që ka organizuar. Në këtë rast. Nëse do supozojmë, shpresojmë... Do të mos presim që një familjar i të ndjerit të kërkoj gjakmarje ke portugezi. Nuk është ashtë. Fenomeni... Me që da të kjo pak rëndësi ka për kualifikimin ligjor, pra për kualifikimin në rang juridik të gjës. Në këtë rast, nana juridike s'po dua ta komentoj, por e lexova me vëmendje kërkesën e prokurorisë për masën e sigurisë që u vendos nga gjykata dhe më bëri pikërisht përshtypje akuza e ngritur ndaj atij që dyshohet që është organizatori i cili në aspektin e veprës kriminale s'ka kryer asgjë konkrete. S'ka qenë as në rolin e vëzhguesit, as të informatorit e tjetë. A i ka qenë sponsori dhe organizatori si pas prokurorisë. Ndaje, ju referova pikrisht të drejtës zakonore në këtë rast për të kuptuar që ku apo kush do tjetë personin dhe të cilit familja do të ngrej Shikon, ne shpresojmë që në rastin konkret të mos ndodhë, pra të mos zbatohet e drejta zakonore, pra i sa kemi një legislacion penal në fuqi të plot dhe të mirë funksional. Por, çdo gjë lidhet me motivin, dhe motivi i realizimit të vrasjes në rastin konkret, pak të në përdyshimet e deri tanishme se varet se si rrjedhin e curia hetimit dhe se sa prova mund të sigurohen. Motivi ka të bëj me gjakmarin. Pra ka të bëj me ato episodin e ndodhur në vite. A është ky historik i konflikteve, i vrasjeve të cilet përgjithsisht në komunitetin ku jetojnë njerëzit i din? Edhe pse në dosjet e prokurorisë mund të sketë prova. Le të themi shumë të vrarë në tropoj që njerëzit i din se kush i ka bërë, i kanë parë në dritë të diellit dhe nuk i rezultojnë të faktuara. Sepse nuk ka prova. Nuk faktohen, ose nuk dokumentohen në letra. Janë të njohura. A ishte ky shkaku që në këtë rast të gjithu gjendën për para një rezultati të pa imaginushëm, hetimor,
për hir të vërtetës. Ka shumë vrasje të pazbuluara, apo me prova jo shumë të forta, që pas arrestimeve kanë dalë sërish autorët e dyshuar. Në këtë rast, brenda pak ditësh, kishim emrat autorëve, fotografitë e tyre, edhe pse ishin të huaj, u zbuluan edhe adresat ku ishin në Londër, në Portugali, e kështu me radhë, dhe pati një surprizim të përgjithshëm. A ishte pikrisht historiku dhe motivi që çoi kaq shpejt në... Kishte policia një ide drejt për drejt se ku do shkonte në momentin e ngjarjes? Shiko, në fakt, në rastin konkret, do thoja që organet e hetimit, qoftë policia, qoftë prokuroria, në drejtimin të cilës është kryer hetimi, janë treguar diligjente në ushtrimin e funksioneve të veta dhe kanë kryer veprimet në kohë. Megjithatë, po ta marrim si historik të zhvillimit të ngjarjeve në rangun e hetimit, pra e një plani hetimor, ajo që i ka ndihmuar, apo ajo që ka shërbyer si baza kryesore, thelbi i shtjellimit të gjithë ngjarjes, është një numër telefoni i publikuar online për shitjen e një automjeti, që është motori, me cilin lëvizte pra autori i krimit. Dhe e ndjekur kjo zanafill, ka arritur të shpërbëj zinxhirin e mekanizmit se si ka ndodhur ngjarja. Kështu që unë mendoj që në rastin konkret organet hetimore kanë zhvilluar një punë të mirë, ka patur se qoftë edhe ai oficer i policisë gjyqësore që i ka shkuar ndër mendje që të shoh edhe në ato faqet e publikuara online dhe të gjej numrin e telefonit. Pra të lidh ngjarjen është një plan hetimor i zhvilluar dhe normalisht kjo vlen për të përgëzuar. E parë në këndvështrimin tjetër, sepse për shkak të fakti që ngjarja u komentua për disa ditë me radhë dhe vazhdon dhe komentohet në fakt, pse u zbulua kaq shpejt, ka ngjarje të tjera të pazbuluara. Dëgjoj, ne duhet të kënaqemi me atë çfarë bëhet, kur bëhet mirë. Dhe në rastin konkret, kemi minimalisht një dyshim të arsyeshëm që si është kryer mekanizmi ngjarjes, personat e përfshirë, motivi edhe disa elemente të tjerë. Dhe nuk kemi pse hym analizës se pse tani u veprua më shpejt apo pse u veprua më vonë. E rëndësishme është ngjarja, le të themi, ka një histori të zbatuar. Ky është nga ato raste kur gjithkush që ka bërë këtë punë duhet të falendëruar dhe këtu nuk ka pikë dyshimi. Jo të gjitha ngjarjet e ndodhura dhe jo të gjitha vrasjet kanë të njëjtën lënje të gjurmëve. Kisha te kurioziteti se çfarë kishte të veçantë ngjarja që çoj në këtë zbulim të shpejt. Në fakt, po ta marrim në një analizë të asaj çfarë është komentuar dhe publikuar, unë e përmenda pak në fillim dhe do ta riteksoj, kjo lidhet edhe me profilin e të ndjerit, pra lidhet me profilin e të vrarit, për shkak të faktit se ishte një personazh i cili në zonën dhe në komunitetin ku jetonte, zonte një mbështetje të plotë, zotëronte një biznes, pra kishte një lloj situate ose edhe ashtu siç u aludua ose siç u përfol në media për ndonjë pëlqyeshmëri politike nga një krah apo një krah tjetër. Dhe siç ndodhi rëndom në të gjitha ngjarjet që komentohen në Shqipëri ku futet politika, dalin 100 bishta, por në rastin konkret është gjë e mirë që organet e hetimit arritën që të kenë një pasqyrim për mekanizmin se si ka ndodhur ngjarja. Kështu që është vlen për të përgëzuar në një situatë të tillë. Një problem që realisht nuk po ndahet, me gjithë përpjekjet e shtetit dhe organeve drejtësisë për të ndëshkuar maksimalisht këtë lloj krimi, me sa duket nuk mjafton, me sa duket do duhet të kalojnë ende kohë për të modernizuar si shoqëri në mënyrë që të mos merren jetë të pafajshme, krejtësisht të pafajshme, për një histori banale për 10.000 lekë të vjetra, janë vrarë të paktën 3 persona dhe janë plagosur mbi 4 të tjerë. Kjo bazuar vetëm mbi instiktin e gjakmarjes. Ne shpresojmë që kjo histori së paku të mbyllet këtu, të pritet kjo hallk e zinxhirit dhe të jetë drejtësia që thot fjalën e fundit pa që nevoja të kërkojmë autor krimesh për gjakmarje. Ky ishte programi për te edhe për sot. Unë jurë takim të martën tjetër.